Shkuës në ruar për shëndetit, kjo është edicioni i lajmeve orës njës të trektu në televizionën publik të Kosovës. Transmetu si publik në vazhdimësi ka qenë në shënjestër të partive politike pa përjashtim. Këto herë, rëtë këu bë cak i sulmjet nga lëvizja vetëvendosje në përmjet një mocioni për shkarkimin e bordit të rtk kësë. Kryetari Saliba Shota ka thënë se kjo iniciative vetëvendosjes është pa bazë ligjore dhe kushtetuese. Në të një të Bashota ka deklaruar se në përmjet një letru është drejtuar të gjitha ambasadave në Kosovë, zyre SBA-s, Unionit Evropian të Transmetusve dhe OSBA-s duke shprehu shqetsim për tendensat e ndërhyrjeve të jashtme arbitrare në punën e radiotelevizionit të Kosovës. Tash e sa vjet, medjume i vetëm publik në Kosovë funksionon në kushtet të jetë rënda infrastrukturore, dhe nuk gëzon pavarësi bugjetore, si që garanton ligjim bitë të cilin funksionon RTK. Mocioni vetë vendosjes për shkarkimin e bordit të RTK-s është kritikuar nga analistë shumë dhe njëse që është qivete medjave, duke u cilësuar si sulm politik direkt në bitë transmituesin publik. Si pas kryetarit të bordit të RTK-s, Sali Bashota, kjo iniciative vetë vendosjes është pa bazë ligjore dhe kushtetuese, si kur që në kundërshtim me të gjitha parimet dhe konventat në dërkomtare. Bashota është drituar për mes një letre të gjitha ambasadave të huaja në Kosovë, zyre SBE-s, Unionit Evropian të Transmetuezve, ose BES duke u shprejur shqetsim për tendencat të ndërhyrjeve të jashtme arbitrare në punën e radio-televizionit të Kosovës. Në letrë ndërguar mekanizma më dërkumtar, krujetari bordit të Rëtëkës i ka njëftuar ata se pas një kohëj relativisht të gjatë për her të parë, është bërë funksionalizimi plot i bordit si organ i rëndësishëm në qeverisje në RTK-s. pse kjo ndodhi vetëm para 6 muajve dhe RTK filloj t'i këthejet normalitetit me datën 4 djetorë 2020, deputetet e kuvendit nga radhët e partijës Levizia Vetvendosje kanë parashtruar në kuvendin e Kosovës një emocion për për shkarkimin e bordit të RTK-s. Ndër të tjera, mocioni paracitur justifikon kërkesën për një vendim për shkarkimin e bordit të rëtëkës. Anipse i njejti është komplituar para me pak se 6 muajve. Përveç në mocionin e paracitur, nuk qëndrojnë arsyet për shkarkim të bordit, mocioni si i til nuk është i bazuar në kushtetut, ligjin për rëtëkën dhe regulorën në fuqit të kuvendit. Baza juridike dhe kërkesa e mocionit janë në kundështim me ligjin për rëtëkën, sepse ligji si i til në asë një dispozitë të ti nuk përcakton shkarkimin e bordit në tërsi, si trup kolegjal apo shkarkimin e antarve të bordit me një procedur të caktuar, si pas kushteve të përcaktuar a me ligjë, shkruat në letrën e bashotës. Mocioni i paracitur në kuvent, si pas ti, nuk justifikon as njërë nga kushtet ligjore dhe procedurale, se kur dhe si mund të shkarkot antari i bordit të rëtëkës. Si i til, mocioni është politik që synon shkarkimin e bordit për mes një procedure arbitrare pa as një kriter kushtetuas dhe ligjorë, dhe në kundështim me të gjitha konventat në dërkomtare. Përveç shkeljeve të ligjit dhe arbitraritetit, një vendim eventuali kuvendit për shkarkimin e bordit të sapo emëruar mëruar të rëtëkës, do të implikon të kuvendin edhe në shkelje kushtetuese, përshkak se neni një gjartit e pesi i kushtetutës, kërkon që vendimet e kuvendit të bazohen e ligj. Mbi të gjitha, tendenca që pasqyron mocioni me qëllim të shkarkimit të bordit të rëtëkës, për vetë se shëndron ku vendin në një institucion arbitrar e involvon atë edhe në shkelje të rënd të vlerave themelore të demokracisë kushtetuese në Kosovë, si që janë sundimi ligjit dhe siguria juridike. Përveç aspektit juridik, tendenca për mocion e cila prodhon një vendim për shkarkim të bordit, është një veprimi cili është bënd në rëtëkën, duke pa mundësuar funksionimin e saj, si dhe para që ndërhyrje flagrante e politikës në transmituesin e vetëm publik në Kosovë. Ligi për rëtëkën dhe statuti i saj në mënyrë të qartë kanë adresuar pavarsin dhe përgjësit logarithënësë të rëtëkës. Veprimet e tila ad hoc, si kërës është rasti emocionit në fjalë, përbën rëzik real për të minuar pavarësinë në rëtëkës, por edhe shkarkojnë vlerat demokratike, mbi cila të cilat është ndërtuar shteti dhe shëqëria kosovare. Mendimen dhe mbështetjën tuaj të pa rezervë ka shkruar bashota në letrë në dërguar misioneve të huaja në Kosovë dhe mekanizmave në Edhe në parimet e Unionit Evropian të transmituazve për qeverisje në transmituazit publik, thua qartë se antarët e bordeve duhet të kenë brojtje ligjore për të funksionuar në mënyrë të pavarur. Ata nuk duhet të uzon dhe të friksohen nga shkarkimi tyre që i zgjadhen për vetëse në rast të justifikuala objektivisht si që është pavëcia për të përmbushur funksionet të tyre. Po ashtu zyra për qështje plenare e procedurale e kuvendit ka konstatuar se kë i levizjes nuk është në përputhje me regulorën e kuvendit, me që nuk përmban propozim rezolut. Mira bashka kanë kaluar në pikën kufitare në Merdare, për t'ju bashkuar familjarëve të tyre me rastin e festave të fund vitit. Edhe pse kanë bërë orë të gjata udhtimi, pritet të shumta në kufi ata janë të gëzuar që më në fund këtë festë do ta kalojnë bashkë me familjet e tyre. Dikush me autobus e shumica me vetura të gjithë këta bashkë adhëtarë destinacion kanë Kosovën pavarësishë rëthanave pandemike, por pritjet e tyre me orë në përpikat të ndryshme kofitare, ku asë gjasin kone mbritjes në shtëpi, Shumë bashkëtëtari kam syrë Kosovës si t'i kalojnë festat e fumë vitit me familjarë të tyre. Me gjitha të ata detyron të presin me orë të tëra në pikë kalimet kovitare, si që është pikë kalimi hungari Serbi, por jo edhe këtu në mërdarë. Këtu ata detyron të presin 20-30 minuta për t'a kaluar kufirin, ndonë se numri të si jo tyre është i malë. Ata që tash më hynë në Republikën e Kosovës thonë se në mërdarë nuk kam pritur edhe gjatë, por se në vendet të tjera pritja ka qenë me orë. Balabal, pet orë kena prit atje në Kroaci, në Sloveni, kërti në Kroaci. E këtu ajo da të rritit? Jo, këtu jo, shumë shpejt që si ka shku, shumë mirë valajnë. Këtu jo shumë, këtu asë një orë që shtë një orë, ja. Po atje gjashtë orë kena prit, hungari me Sërbi. Kolonat të gjata pritje dere në 7 orë janë shkaktuar në kufirin hungari-Sërbi, Në një deklarim dhe video dërguar të gëz nga një bashk adetar nga kjo zonë, shiet një numëri madhe automjetëve të mërgjimtarve duke pritur. Jemi në kupirin Hungari, Sërki, një kone të fara shtë të tërë, jemi 5 ura 7 të bëgjesit, një kemi 2 kilometra. Me gjitha të ka të tjerë që thonë se shfar do pritje i avlem për të ardhur në Kosovë, Po qësia, në me orda, që është në vendin dhe me orë që që javlin edhe 5 orë dhatë orë, po së qare. A mo më mës me prit, ma mi njëra konë, po shko me po, ta shë pa po, do të me prit, që shtë ashtë e kene në ngërbe gjitë, ka i herë në rokë. E shdo fund vit numri mërgjimtarve që vi në Kosovë për t'i kremtuar festat të fund vitit është i madhë, dresa numri me i madhë t'yre hynë për mes pikës kufitare në mërdar dhe dhe ju i bardhë. Ndyshën nga këta bashkëdhetarë që erdhën me vetura autobus, disat të tjere erdhen për aeroportit Adem Jashari. Mbi 55 aeroplan vetëm sot kanë atëruar në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës, të cilët sollen mërgjëtarët shqiptar që jetojnë dhe veprojnë në diasporë. Përveç kufive të oksor një numër i madhi mërgjimtarve të shtunën kanë ardhur edhe për mes aeroportin dërkomtar të Prishtinës. Vetëm sot si pas zyrtarve të aeroportit në drejtim të Kosovës pritit e të realizohen 56 fluturime, pjesa me madhe mërgjimtarve vinë nga Gjermania, Zvistra, por dhe vendeve tjera të perendimit. Por dhe turma e tyre që kishin dalë të presin më të dashurit ishte i madhë, e që disa prej tyre nuk ishin maska për mbrojti ndajt Covid-19. Për shka zyrtartë policor në vardim si ju bënë thirje që të mbanin distancë. Si dhe qovë bashkate të cilët cilet një kote gjatë nuk kanë mundur të vinë në Kosovë shkaku i pandemisë, U shpërhen të lumëtor që tash më shkelle nga dhe. Që dy vjetë nuk në konë, në marrë visha ka dy hem vjetë, po tash s'pa ta mund si dy vjetë më artë, ta shërë në nje. Pëta mërgjimtar janë pajtuar që të karantinon pasi të kthehen. Po shkak rëthonave që janë në gjithë globin, arsë për dini edhe vetë që ajo është. Tani edhe në atje ku jetojmë, me punojmë, në akuzojnë me karantinim, kështu që... Vendet e punës është edhe rëzik që do të të në të kushë i umë. Familjarët janë shprejër të gëzuar që për festat e fund vitit u kanë ardhur më të dashurit e tyre. Edicionin e vazhdo me informacione për zhvillimet aktuale politike në vend, zgjedhja presidentit të ri pas dorej që se ashëm tha më pes në nëtor mund të qoj shumë shpejt vendin në zgjedhje të arë Afati A fundit kur vendit do të shkoj në zgjedhje nëse nuk zgjidhët presidenti është mu e shkurt. Me gjitha të partit politike me përjashtim të levizjes vetë vendosje, thonë që fillimisht duhet të shtenën të gjitha mundësit për zgjedin e presidentit të ri. Zgjedje e jash zakonsh me mund të mbahe në muaj në shkurt, nëse nuk ka konsensus rrëth postit të presidentit e për këtë tash më ka një pajtu e shmërimes partive politike. Si pas lëdëkës që është partneri më i madhi koalicionit qeverisës, a fatet kohore por jedhin dhe fillimi i muaj i duhet të gjëjvendin me president të ri. Nëse ne nuk arrijm konsensusin gjatë këtij muaji edhe në fillim të muajit janar, unë mendoj që data fundit kur do duhej votet të shkojnë në zgjedhje është fundi i muajit shkurt, sepse ne duhet të kemi parasysh që duhet zhvillohet një proces zgjedhor dhe pas procesit zgjedhor është procesi i qertifikimit të rezultateve të zgjedhjes konstituimi i kuvandit të Republikës. Sipas vetëvendosjes, zgjedhjet duhet të mbahen sa më shpejt, pasi çdo vonesë i kushton vendit me qeverisje të keqe. Ne se nuk ka se kemi zgjedhë një muaj të favorshëm, as më herët se të mbahen zgjedhjet as më mirë, për shkak se çdo vonesë neve po na kushton me një qeverisje të keqe që po i kushton qytetarëve me miliona euro, kështu që rrjedhimisht as më herët mbahen zgjedhjet, a aqë më mirë për vendin edhe aqë më shpeti i kemi krizave të tjera institucionale. Por në PDK thonë se duhet të shterën të gjitha mundësit për postin e presidentit. Duhet të shterën të uh, gjitha mundësit që pozita presidentit mos të bëhet uh, loj uh, dhe të mos luhet me këtë institucion kaxë të rëndësishëm. Uh, është uh, në në duhet të jetë fuqia e koalicionit ajo që duhet mas parit të vetë gjërat në levizje. Të palë kundur për qështjën e presidentit shprehen nga partia Ramush Sharadinajt, i cilje dhe ka shprehur kandidaturën për president, dhe risa thonë se në të kundur të mpajtohen në qfar do date për zgjedhje të reja. Aleanca e ka propozuar kandidatin për president zotin Haradinaj, dhe në këtë drejtim ne nuk kemi kompromisë. Mirë po tani lindin dy pytje, a dojmë që ta kemi një president që në afatët kushtetuse kjo kytë zidhët, apo dojmë shkojmë në zidhje. Partit politike në vend ende nuk kanë zhvilluar asnjë takim për të diskutuar për postin e presidentit. Ndërko po bëhen rëdhë dy muaj që në kryet të vendit si ushtruese detyre e presidentës është Vjosa Osmani. Kryeministri Abdullah Oti tha se nuk ka marrveshje me Serbinin pa njohje reciproke. reciprocike. Përmes një postimi në Facebook, Oti ka thënë se Kosova mbetet të përkushtuar që të gjitha çështjet e hapura me Serbinë të përmbyllen përmes dialogut i cili po zhvillohet në Bruxelles me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Deklaratat se fëqini unë verior nuk do të anjo pavarësi e Kosovës nuk i kontribuojnë dialogut. Dialog, dialogu ka refiluar në fakt në bi parimet të qarta për marveshje përfundimtare për normalizimit e mardhonjeve dhe njohje reciproke dhe nuk do ket të ketë marveshje të në pjeshme. Nëse nuk do të ketë njohje reciproke, atëherë nuk do të ketë asë marveshje, ka thënë Kryeministri Hoti. Por këtë që është i ka reaguar edhe Ministri e Punve të Jashtme dhe Diasporës Meliza Aradina i Stubla, cila ka thonë se deklarate e presidentit Serbo Vucic se Serbia nuk do të anjo Kosovën deri në prill të viti 2022 në dy hipotezat të përbashta. Si pas krye diplomatës kosovare, deklarate e tjil do të thotë se Serbia përjashton vetën nga procesi dialogu deri më fitin në fakt 2022 dhe se ndërmjetësu si bëhes, beson se normalizimi plot nuk do të thotë do e mos njohje reciproke. Ka dalin nga shtypi libri Hashim Thaci dhe lufta e Kosovës si bashkë autorve Blendi Fevziu dhe Baton Hagiu. Kuj liber, si pas autorve, është një rëfim për qëndresen me të gjitha format e saj. Ne, u dhecësit popullit tonë, zdi... Para pak ditësh, doli nga shtypi kopja e par e librit Hashim Thaci dhe lufta e Kosovës botimi me iri i uet për me autor Blendi Fevziu dhe Baton Hajiu, Lufta e Kosovës dhe Hashim Thaci, siel biografin e presidenti të Burgosur të Kosovës për gjatë rukëtimi të vështirë historik, që i solja saj lirinë e ndruar në dërbreza. Një rëfim që siel për ledzuesit kronikene dokumentuar të një nxarjeje që nisi në Drenic për të kulmuar në rambuje. Libri me autor Blendi Fevziu dhe Baton Hajiu, është një lojt dosje e lavdisë të thacit në luftën e Kosovës për balë një dosje akuzash me të cilat presidenti për balë tashmë në tribunalin e Hagës. Biografia e thacit mba numrin 32 në serijin e kolonës 15 vjeqare me biografi nga më të ndryshme të wet pres. Lufta e Kosovës dhe Hashim Thaci ku si pas blendi fevziut, kënë nuk është thjesht liber për një levizjet e armatosur as për një personaj të përpshirë në të. Ky është rrëfim për një nga momentet më të rëndësishme të historisë shqiptarëve. Është rrëfim për qendresën në të gjitha format e saj. Është pasqyrë dramës së si një populli të ndar, që nuk rreshti kurrë se luftuari për të drejtat dhe dinjitetin e tij. Është histori e ndërtuar në shumë dimensione, me rrëfimet e protagonistëve të luftës së Kosovës, por edhe të kundështarëve apo aleatëve të tyre. Është një moment që duhet të na bëj krenar, ne që e kemi jetuar. Fëmije tanë që se ka një uhur atë ko, e mbi të gjitha ata që janë pjesë e saj. Të gjithë, që nga protagonistët të qëndresës patsore të Ibrahim Rugovës e deri të kluftetare të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. është një kosishtë historia një djali nga fshati, që se bashku me shokët të ti, refuzuan të jetonin si prindrit të tyre në Jugoslavi, që vendosën të luftojnë dhe arritën atë që kishin ndruar. është një historie hashim thacit, po atë saja që nuk ja rritën do të shohin lirin. Respekt për të gjithë, ata që nuk janë më dhe ata që vijojnë të mbetën simboli asaj lufte. Luftë të Kosovës ka shkruar gazetari dhe i publicisti Blendi Pevziu. Libri do të jetë në librarit kryesore në Shqipëri dhe Kosovë, si dhe mund të porositët pra njësisë shpërndarje se wet press. Ky liber është një biografi e presidentit të burgosur të Kosovës, është një lojt dosje lavdis e lavdisë thacit në luftën e Kosovës, kundër një dosje akuzash me të cilat presidenti për balët tashmë në hagë, në kuadrin e gjukatës speciale. Ky liber është shkruar mbi në bi bazën e rëfimeve të protagonizve dhe dokumenteve zyrtare të shteteve të bashkuarat e Amerikës, Britanisë, Francës, Shqipërisë, Sërbisë dhe Rusisë për të mbrojtur të vërtetën luftën e drejtë të ushtrisë që qëllirimtare të Kosovës në gjykatën speciale në Hagë janë paracitur kreret më të lartë të ushtrisë që qëllirimtare të Kosovës. Bita ka pretendime për krime lufte, andaj për të mbrojtur luftën e shend, familjare të ish kryetari të kuvendit të Kosovës Kadri Veseli kanë hapur fondacionin për krahje për mbrojtjen e Kadri Veselit. Këto mjetës si pas familjarve të Veseli do të shfytzohen për mbrojtjen ligjore të ish kryetarit Kadri Veselit. Procesi që pëmbahet në hagë kundër ish udhecve të ushtrit qlirintare të Kosovës pritët që të zgjas, andaj edhe angazhimin brojtës vë ligjor du të ketë kostone vetë. Familjarët e ish kryetarit të kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, kanë themeluar një fondacion për mbledhjen e mjeteve për t'i paguar mbrojtësit ligjor të Veselit. Në komunikat, thuhet se kjyve prim është ndërmar me qëllim të rikonfirmimit të qëndrimit dhe besimit të patundur që lufta armatosur e qytetarve të Kosovës e udhequn nga ushtria shlirimtare e Kosovës dhe e përkrahur nga forcat e NATO-s, ka qenë luft e drejt dhe pastër për shlirimin e Kosovës. Pra, luft kundër forcave ushtarake, policore, paramilitare dhe administratës okupuese të Serbisë në Kosovë. Me synim që të mbrohet dhe zbardhet e vërteta në procesin gjytsor të ishkryetarit të kuvendit të Republikës o Kosovës, Kadri Veseli, që ka filuar pra në dhomave të specializuara, me Selinë Hagë, Me lejani të deklaruam me bindje të plot se jam tërsisht i papajshëm në të gjitha pikat e akta kuzës. Ju njoftojmë se për mbështetjen ligjore të ishkryetarit Veseli është themeluar fondacioni për krahje për mbrojqen e kadri Veselit. Ky fondacion është themeluar me qëllim që të mbledh fondet e ligjshme për të mbështetur punën e mbrojtësve të specializuar të ekipit ligjor që ofron mbrojtjen juridike për ishkryetarin Veseli. Si pas familjarve, fondacioni është themeluar në bi bazën e kuadrit ligjor në fuqi në Republikën e Kosovës dhe ka për qëllim grumbullimin e mjetëve financiare në mënyrë të mirë organizuar dhe transparente ga ana e personave fizik dhe juridik, të cilët shprejnë vullnetin dhe solidaritetin e tyre për të ndimuar financiarisht për mes donacioneve mbrojqen juridike të ish kryetarit veseli. Fondacioni është themeluar me iniciative e Hysni Veselit, familjar i aferti i shkryetarit Veseli, ndërsa ka edhe bordin që është organi me i lartë qeverisës si organizatës dhe që ushtron përgjithsin e funksionimit të fondacionit si dhe menagjimin e dëtyrave që lidhen me qëllim dhe aktivitetet e fondacionit për fshir edhe organizimin si pas nevojës edhe të auditimit të pavarur të pasyrave financiare të organizatës ka thëmë Veseli, familjari i shkryetarit e kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli. Vazhdojmë tani me situatën pandemike, të të vdej 436 të shëruar dhe 325 raste të reja nga 1.501 mostrat të testura, është bilanci me COVID-19 në 24 orët e fundit. Numëri totali rasteve pozitive dhe më tani është 28.682, kurse numëri rasteve aktive është 11.208 raste. Shkuzë në dërruar kaqë për këtë edicion të lajmeve, ju falimdere që në ndoqët në atëre mirë.